nga projektet që do t'i hap të udhë lëvizjes në kryeqytet duke lehtësuar shumë trafikun është ai unazës së madhe. Segmenti i dytë nga kryqëzimi rrugës së Kavajës në Sauk pritet të përfundoj brenda 2 vjetësh. Shpronësimet për ndërtimin e kësaj rrugë do të prekin 180 banesa, pjesërisht dhe plotësisht, dhe një sipërfaqe prej 35 hektarësh tok. Por nga do të kaloj ky segment 5.5 kilometra i gjatë. Projekti nuk është bërë ende publik, por vetëm pikat lidhëse të tij. Nga kryqëzimi rrugës së Kavajës pranë shkollës teknologjike, unaza do të kalojë në zonën e Selitës, për të vazhduar më pas pranë kopshtit botanik dhe zoologjik në kodrat pas parkut të madh të Tiranës, në ato të Saukut, për të lidhur më pas me rrugën e Elbasanit pranë Akademisë së Rendit Publik. Në gjatësinë e tij është menduar edhe ndërtimi i disa veprave arti. Si pjesë më e rëndësishme e tyre konsiderohet mbikalimi në kryqëzimin me rrugën Komuna e Parisit, për t'i dhënë frymëmarrje lëvizjes në këtë zonë mjaft të popullor. Ndërhyrje do të ketë edhe për gjelbrimin dhe ndriçimin total të këtij aksi. Unaza e madhe e Tiranës është përcaktuar si një nga arteriet kryesore të sistemit rrugor të kryeqytetit në planin aktual rregullues në fuqi i vitit 1989.